I don't think so. Nuk e mendoj. Në cila tema do të bashkëpunojnë? Nëse ata refuzojnë çdo lloj përfshirje në ato që janë duke ndodhur në Kosovë, qartazi ata janë duke u përpjekur të krijojnë konflikt, konflikt etnik, po përpiqen të tregojnë sikur minoritetet janë duke u shtypur, duan të destabilizojnë vendin. Mendoj se të gjitha këto hetime duhet të kryhen nga ndërkombëtarët, duhet të kryhen nga NATO, nga BE-ja dhe nga Shtetet e Bashkuara. Mendoj se kjo është mënyra e vetme të shkojmë në fund gjës dhe të zbulojmë kush shihet nga pas. Përndryshe, mendoj që thjesht po humbasim kohën. Bashkimi Evropian ka deklaruar se është në pritje të rezultateve të hetimit për të pasur një panoramë më të gjerë të asaj që ndodhi. Por çfarë rrezikon Serbia? Do të ketë sanksione ndaj saj? Në rastin më të mirë po, do të ketë sanksione ndaj çdo veprimi të ndërmarrë nga ana e Vučić, përfshirë këtu sulmi ndaj trupave të NATO-s përpara disa muajsh. Megjithatë, asnjë mas nuk është marrë në të vërtetë. Madje ka ndodhur e kundërta. Vučić është lavdëruar dhe ka marrë përfitime nga më të ndryshmet nga BE-ja. Fatkeqësisht BE-ja nuk është mjaftueshëm serioze për të marrë masa serioze kundër një shteti, kundër një qeverie e cila po destabilizon rajonin. Pra, unë nuk pres në një sankcion të madh nga BE-ja.